Gjere thorës një në autostratën shkup të tof në afërsi të fshatit Gjelinë është ndaluar vetura e tipit Fiat tipo me registrim të shkupit e drejtuar nga JK 24 vjeqar nga Radishani dhe tre bashkudetar nga Radishani të moshës 20 dhe 22 vjeqare. Pas kontrolit të veturës në ulsën e vozicit është gjetur një pako me lënd të panjuhur dhe një shishe me lëngë, dërse në piesën e pasme të veturës është gjetur një pistolet e kalibrit 9 mm me 6 plumba. Pistolet ka qenë prone vozicit JK dhe ka poseduar me leje Gjësendet e janë marë për jetim dërsa 4 personat janë shëqruar në stacionin policor. Pas bisedës informativa të janë leshuar nërsa do të meren masa dhe aktivitete për zbardhjën e rastit. Djerë thurës 18 ka shpërthyër zjarë në një ormatës elektrik që ka qeni vendosur në një banes në rrugën Blagoja Toska në Tetov. Si pasoj e këti zjarë, i Helmim ka pësuar shëje 67 vjeqare dhe pas dënjës ndihmës mjekësore është lëshuar për kurim shtëpjak. Me intervenim të, të Detov, zjarë fixve të Tetovës, zjarë është lokalizuar dhe më pas është shua në tërsi. Êshtë kryer e tim dhe janë zbardur të gjitha detajet rrëth këti aksidenti. Në autostradën shkup të tof në afërsi të fshatit dë bërcë rëthorës 17.20 minuta, vetura e tipit Hyundai Matrix me registrim të detovës e drejtuar nga VP 24 vjeqar ka humbur kontrolin dhe ka dal nga rruga. Gjëtë këti aksidenti, bashkulletarja MP nga detova ka marrë lëndime trupore, ndërse bashkulletarja tjetër në B vetëm lëndime të lehta. Bashkulletarja MP është mbajtur për kurim në spitali klinik të detovës, kurse tjetra është lëshuar për shërim shtëpjank. Policia informoj se gjatë jetimeve të bërë ës kuptuar se shkank për këta aksident ka qenë shpecia e papërshnatur me kushtet në rukë ndërsa dëmi është vlerësuar e thë 100.000 denar.